Prandaj dhe ne të piranjave, duke qenë se jemi dhe vetë ne të prekur nga kjo nisëm, duke qenë se nuk kemi parë ende një lëvizje të pavarur që të protestojnë ndaj kësaj gjëje, kemi vendosur që në datën 13 qershor, ora 18 mbasdite, të bëjmë një protest paqësore para gjykatës kushtetuese, ku i ftojmë të gjithë profesionistët të gjitha profesioneve të na bashkohen, gjithashtu dhe partitë politike që janë dakord që ky vendim të rrëzohet. A do vinë? Unë po, po ti. Patyshim. Si profesionist lirë. Ne jemi të gatshëm që t'i bashkohemi çdo grupimi të profesioneve të lira që thret një protest. Me kënaqësinë më të madhe do t'ju bashkohem juve sepse është një kaos shumë e drejtë. Sigurisht se ne do të jemi aty dhe ju falenderoj për ftesën. Do vi me ju me të dyja këmbët, të dyja duart, edhe do marr dhe ca të tjerë me vete. Absolutisht jemi dakord që të protestojmë. Po pse jo, pse të mos pushtetemi? Unë mendoj që ne do t'i bashkohemi çdo nismë qytetare. Ftoj të gjithë profesionistët vetëm logopedët, ne nëpërmjet kësaj interviste që keni përballë një qeveri që nuk ju dëgjon kurrë. Ndoshta po, edhe një pjesë edhe mund t'i bashkohen. Që çdo gjë është e mirë pritur dhe pse jo, kemi edhe ne pjesë kësaj liste. Sigurisht që do bashkohem. Unë do jem aty biles që në orën 17:55. Jo vetëm ndërmjetësit e Tiranës, po gjithë ndërmjetësit nga rrethet duhet vinë për të mbrojtur të drejtat e tyre. Prandaj unë i bëj thirrje të gjithë qytetarëve të na bashkohen dhe të vinë aty jo vetëm me praninë e tyre, por edhe me fjalën e tyre të lirë, edhe me guximin e tyre për të treguar që jemi kundra këtij vendimi që i prish punë mira e mira familjeve, sepse të protestosh dhe të thuash të vërtetën nuk është as mit dhe as pron e partive politike.